Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në News Hour, unë jam Lisa Gjeranje, së bashku do t'jemi në Vim. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve thotë se nuk mund të organizoj zgjedhjet e ardhshme parlamentare nëse nuk do të ndryshoj kodi zgjedhor. Dy trupat e KQZ-s, KAS dhe regulatori, i thanë ABC News, se i kanë duar të lidhura nga dy vendime të gjykatës kushtetuese. Njëri ka shfuqizuar hersin dhe tjetri kërkon votën e emigrantëve. Parlamenti nuk po tregon vullnet politik për një reformë zgjedhore, komisionit të cilit nuk është mbledhur prej muajsh, indikuar edhe nga kriza brenda PD-s. Por ekspertët zgjedhor dhe zyrtarët që janë përgjegjës për organizimin e zgjedhjeve, thonë se korrigjimi i kodit zgjedhor është i domosdoshëm. Ledio Braho, antar i KAS-it, dhe Dritan Çaka, antar i komisionit regulator, vën theksin tek dy vendime të gjykatës kushtetuese. Ka shfuqizuar një pikë të kodit zgjedhor për sa i përket hersit, duke krijuar një, po themi, vakum ligjor në këtë raste. Dhe duke qenë se hersi është një ndër elementët kryesor i cili do të bëjë të mundur edhe ndarjen nesër të mandateve në kuvendin e Shqipërisë, absolutisht që kjo mund të krijojë dhe për probleme për procesin zgjedhor. Numri 10.000 dhe gjykata kushtetuese për shkak të disproporcionalitetit që ky numër përfaqëson në disa qarqe si qarku Kuksit apo qarku Gjirokastrës e ka shfuqizuar dhe normalisht ne nuk mund të futemi në zgjedhje të tjera të përgjithshme pa përcaktuar hersin. Dhe ky është detyrim që kuvendit i është lënë nga gjykata kushtetuese. Vendimi i parë i gjykatës kushtetuese, i cili ka shfuqizuar pikën e hersit, është po themi më pengues në raport me ndarjen e mandateve dhe zhvillimin e zgjedhjeve. Përveç këtyre dy çështjeve që janë të domosdoshme, anëtarët e organeve të KQZ-s theksojnë edhe elemente tjerë të nevojshëm. Nuk duhet në mënyrë kategorike të anashkalojmë dhe rekomandimet ose be odirit. Ka të bëjmë me depolitizimin e gjithë administratës zgjedhore. Do të eliminoj në zgjedhjet e ardhshme problematikat dhe përplasjet politike të cilët mund të kenë partit në lidhje me përfaqësimin e tyre, dhe sidomos zgjedhjet e fundit e trekuam këtë ku kishim një përplasje edhe brenda Partisë Demokratike në lidhje me përfaqësuesit e tyre. Partia Socialiste dhe grupimi më i madh i deputetëve demokrat thonë se vota e migrantëve mund të realizohet në vitin 2025 edhe me këtë ligj që kemi, duke ja kaluar topin KQZ-s. Por ky institucion është kundër. Ne në këtë moment e kemi duart e lidhura. Kemi një vendim gjykatës kushtetuese i cili ka përcaktuar qartë dhe sakt që koti zgjedhor ka vakum ligjor për sa i përket votës e migrantit dhe i ka lënë kuvendit të Shqipërisë detyrën për ta po themi mbushur këtë vakum. Kosovë kishte filluar me një numër prej 1500-2000 votues në zgjedhjet e 2009-s dhe ishte arritur në 50.000 votues në zgjedhjet e fundit. Ndaj edhe në Shqipëri ne nuk është se pritshmëritë janë që herën e parë votojnë 500.000 shqiptarë nga jashtë Shqipërisë. Por duhet filloj, pra duhet krijohet gjithë struktura, dalin aktet në ligjore. Komisioni i reformës zgjedhore zgjatja fatin edhe me 6 muaj të tjerë, pas 3 vitesh pas një produkt. Ndërsa së fundmi, ngërçi për ta përfaqësuar opozitën Enkereta Libeaj apo Erd Bylykbashi ka pamundësuar edhe më shumë dialogun. Sali Berisha ka ndarë mendjen do sakrifikoj gjithçka edhe ushqimin që opozita të fitoj të drejtat, por duket se kundërshtar më shumë quan Bashën se sa Ramën. Doktori thot se mund të niset një grevuria në parlament nëse opozitës së ti dhe jo të Lulit nuk i jepen oficet e kuvendit, ndërsa premtoj që çështjen e vulës do ta çojë deri në Strasburg, nuk u la e qartë nëse ndërkohë do krijojë një parti ose do të rri në sqetullën e ngushtë të Ilir Metës. Fati i logos së Partisë Demokratike. Berisha duket se është i bindur se do të qëndrojë tek Lulzim Basha. Pasardhësi i tij i pas 2013-s, por humbjet e një pasnjëshme të dyve i kanë shndëruar në rival. Logoja e PD-s qëndron tek Basha, por Berisha ka trokitur tek gjykata e lartë, që ende nuk e ka marrë në shqyrtim çështjen, duke dhënë një verdikt të sajin, nëse atë ka të drejtë të vijojë ta mbajë Basha apo të rigjykohet edhe njëherë, duke i dhënë një mundësi Berishës. Ky i fundit nuk i ka të larta pritshmëritë dhe vetmja shpresë që fati mund të ndryshojë është gjykata e Strasburgut. Megjithatë, me vendim apo pa vendim, me parti të re apo vetëm me foltore që nuk ekziston asnjë dokument, Berisha thotë
se drejt 2025-s do të shkoj me grup partish. Do futemi pa diskutim me koalicion, se un jam fut gjithi me koalicion, po thuise, por Partia Demokratike do ketë logon që i takon asaj. Ne po ecim, do e mbaj gjukate e lartë në mënyrë antiligjore, antikushtetuese. Pastaj ne do shkojmë në Strasburg dhe atje kam besim tek drejtësia europiane do fitojmë kauzën e tonë të drejtë. Jo vetëm me Bashën ka një betejë që ai thotë se tani e ka nisur me kryeministrin Edi Rama, të njëjtën nisi qendresa, duke bllokuar parlamentin, por aktet, siç dhe ai thotë, mund të shkojnë në ekstrem me një plan për një grevurie si dikur, Pjetër Arbnori. Ka gatishmëri të vërtetë, edhe është një opsion. Nuk ka diskutim, kjo është betejë. Ne e kemi nisë këte, kur a ju de facto nazjesoj ne në parlament. Nëse ky plan rrethanat dojtojnë që të realizohet, mundet që Berisha të festoj 80 vjetorin me zgrevistëve, por tortën nuk do e haj, por do ofry vetëm qirinjve. Prokuroria Elbasanit shpalli mos kompetencën për dosjen e bandës së Laert Haxhiu dhe kaloi atë në prokurorinë e posaçme. Vrasja e këtij grupi kriminal u zbardhën pas dëshmive të penduarit të drejtësisë Artan Tafani. Laert Haxhiu është arrestuar në Greqi dhe drejtësia shqiptare pret ekstradimin e tij. Grupi Laert Haxhiu që akuzohet për të paktën 6 vrasje dhe 18 ngjarje të rënda kriminale, do të hetohet nga prokuroria posaçme. Hetimet fillimisht nisën nga prokuroria e Elbasanit, pas dëshmisë Artan Tafanit, që bashkëpunoi me hetuesit, duke zbardhur disa ngjarje të rënda kriminale, përfshi dhe kërcënimin me jetë të dy prokurorëve, Doloreza Musabelli e Merita Selimi. Sipas prokurorisë e Elbasanit, grupi prej 16 personash kanë vepruar si organizat kriminale dhe grupi strukturuar kriminal, dhe për këtë hetime duhet të ndiqen nga struktura e posaçme. Tafani u arestua 3 muaj pas grabitjes e një pike të këmbimi valutor në Tiran, ndërsa ishte në nënhetim si i përfshirë në vrasin Alban Semakut, i njohur edhe si Elton Merali. Ngjarje kjo e ndodhur në tetor të vitit 2021. A i tregoj disa prej vrasjeve që kanë tronditur vendin në vitet 2018-2021 në qytetet e Elbasanit, Tiranës, Lushnjës, Tepelenës, Korçës dhe Durrësit. Laert Haxhiu, që konsiderohet edhe si drejtues i grupit, mbahet i arestuar në Greqi, ndërsa pak ditë më parë gjykata e apelit atje ka vendosur pro ekstradimi drejt vendit ton. Në Shqipëri gjatë operacionit Never Forget u vënë në pranga 12 persona dhe 4 të tjerë janë ende në kërkim. Ish kryetari Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako ka bërë rekurs në gjykatën e lartë duke kundërshtuar vendimin e apelit të posaçëm që la të pandryshueshme masën e sigurisë arrest në burg. Rekursi është regjistruar teksa Shorti ka caktuar si gjyqtar relator Ilir Pandën dhe pritet edhe nga ky fundit caktimi i datës për shqyrtimin e kërkesës. Dako u arrestua më 6 qershor me urdhër të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit të krimit organizuar me dyshimet se ka shpërdoruar detyrën në dy raste para këtë me dhënjën e lejes për ndërtimin në një pallatin në Durrës në kundërshtim me ligjin dhe çështja tjetër me tenderin për projektin e zhvillimit të vijës bregdetare që i rrit vlera 10 herë. Një zjarr ka përfshirë mëngjesin në sotëm kodrat e fshatit Libofsh, flakët që ndihmohen edhe nga era rrezikojnë shtëpitë e zonës, por për të tjera detaje do të kemë në këto momente Valbona Davidin. Valbona, të përshëndes, si paraqitet situata aktualisht dhe cilat janë dëmet deri në këtë moment? Situata paraqitet e vështirë sepse kemi të bëjmë me një zjarr i cili ka nisur të paktën për para 5 orësh dhe ende nuk është vënë në kontroll. Shtat është era e fortë që sikurse shihet është një është goxha e rrafuqishme duke bërë që zjarrfiksi ta kenë të vështirë të shuajnë flakët. Në rastin konkret vetëm për shkak të erës së fortë, sepse terreni është teren i thyer, por sigurisht është një teren i përshkrueshëm nga automjetet zjarrfiks. Është një situatë e cila ka angazhuar vetëm zjarrfiksit e fjerit, por edhe kolegët e tyre të Patosit, Rrostovecit dhe Lushnjës,
për të bërë të mundur lokalizimin dhe neutralizimin e vatrave të zjarrit, gjë që nuk ka ndodhur deri tani, sikur se kam edhe pas 5 orësh të përpjekje. Palbona, në fakt nuk di nëse ke të dhëna të tjera lidhur me banesat, nëse zjarri rrezikon këto banesa, duke pasur parasysh edhe erën e fortë, sikur se ti artikulove? Deri tani mund të thuhet se është neutralizuar ose është larguar rreziku nga banesat, jo vetëm nga banesat, por edhe nga kishat e fshatit Libofsh, që kemi parasysh se është një fshat me shumë kisha dhe shquhet për këtë, është bërë mundur që të shmanget rreziku nga banesat dhe nga kishat, nga dy kisha konkretisht, dhe zjarfisit janë instaluar aty për të monitoruar situatën dhe për të mos lejuar që zjarri të depërtoj në hapësirën e banesave. Por në fillim situata ka qenë vështirë dhe ka pasur panik të banorët e Libofshës për arsye se duke qenë se nuk kishin mundësi komunikimi dhe duke qenë se zjarri ishte në sipërfaqe të mëdha dhe situata kishte dalë jashtë kontrollit, paniku i kishte përfshirë duke bërë që të mendonin se ishte ndjekur banesat e tyre. Në fakt është ndjekur vetëm një banesë e pa banuar në një tokë apo në një sipërfaqe toke e cila ndodhej rrethimi në mes herrave. Mirë, ndjekim një prononcim të shkurtër të një prej banorëve. Anë janë ndjek voretët, janë ndjek mi vjallë ullit lartë edhe ka fillu djerë mi vjallë që nuk më ndalit ma. Të shpijet pra janë ndjek të lampenezit dhe në të agush me salën. Ju të jeni të rezikuar? Po, të gjemi në një shpija poshtë i tu, nuk e shumë shpijin një poshtë. Jap tjetra të. Palbona, dhe diçka të fundit, nëse po kryet aktualisht një hetim, cili ka qenë shkaku që e ka shkaktuar zjarrin? Sigurisht që janë duke u marrë masat nga policia, që e pasi konkret janë vetëm duke marrë përsipër fiken e flagëve, por ajo që duhet të thënë është se në kjo nuk është e parë që ndodhë situatë e tillë, ngjashme ka ndodhur edhe përpara disa javësh në Libofsh, në kohën kur ne gjithë ishim të angazhuar me zjarret në pyjet e Darzezës dhe Pishporos apo edhe në zonat të tjera ku ka patur vatra të shumta zjarri. Në Libofsh ka ndodhur e njëjta situatë gjatë orëve të natës që ka bërë të mundur, ka alarmuar banorët dhe kanë qenë vetëm pikërisht ata të fundit që kanë shuar flakët aty për aty, duke mos lejuar që situata të agravonte, por nuk ka një autor. Pra, edhe nga zjarri i mbarshëm, edhe nga ky i dyti, duket se nuk ka një person përgjegjës i cili të përgjigjet përpara drejtësisë për zjarrin që shkakton, duke pasur parasysh se është e njëjta situatë. Erë e fortë, e cila ndoshta shfrytëzohet, ndoshta edhe nga persona që janë kanë qëllime për të shkaktuar pronat e tjerëve. Ne kemi parasysh se në rastin konkret sot kemi mira rënd ulli të djegur dhe bilanci ende nuk ka përfunduar. Ne nuk e dimë se sa do të jetë bilanci i dëmeve që do të shkaktohen enfermerëve. Faleminderit Valbona. Ndërkohë, era e fortë duket se ka shkaktuar edhe pezullimin e linjave të tragjeteve drejt Italisë, këto të premte në Durrës dhe në Vlorë, shkak është bërë sigurisht edhe moti i keq. Në Durrës pezullimi është i përkohshëm vetëm këto të premte. Ndërkohë, në Vlorë mjetet lundruese nuk do të lejohen të dalin në det deri në mëngjesin e së dielës. Autoriteti portuan njoftoi të enten se është ndaluar dhënia e lejes për të gjitha mjetet e vogla lundruese anijeve të peshkimit që operojnë jashtë gjirit të Florës. Drejtuesve të këtyre mjeteve lundruese u shpërthyer thirrje që të kenë në konsiderat kushtet e përkeqësuara të motit, si dhe të marrin masa për sigurimin e tyre. Situata pritet të përmirësohet vetëm pas orës 6 të datës 22 tetor. Do të vijmë të njemi me të tjera zhvillime. Policia e Shkodrës bardhi vdekje në një 70 vjeçari, e cila një ditë më parë ishte raportuar si naturale. Viktima ishte gjetur në një kanal të fshatit Kullaj. Pas ekspertizës u provua se ai ishte vrarë me sopat. Blut e Shkodrës vu në pranga autorin 60 vjeçar. Në këtë kanal të fshatit Kullaj në Shkodër, ditën e njëjtë u gjeti pa jetë një 70 vjeçar. Shenjat e gjakut janë ende aty edhe një ditë më pas, por policia raportoi se i moshuari Musa Bajraktari kishte humbur jetën për shkaqe natyrale dhe në trupin e tij nuk kishte shenja dhune. Siç duket, ai ka tentuar që të dalë dhe është zgjedhur vetëm pak metra më tutje nga ky vend këtu ku ka edhe gjurmë të pakta të gjakut, të cilat janë marrë në ekspertim nga grupi hetimor. Pas disa orë hetimesh, ngjarja është zbardhur.
Policia ka arritur në përfundimin se 70-vjeçari është vrarë nga bashkëfshatari i tij, Xhemal Zeqiri. Krimi ndodhi pranë shtëpisë autorit. Shkaqet ende nuk janë të qarta, por sipas policisë, dy burrat, të cilët jetojnë në të njëjtën zonë, janë konfliktuar mes tyre për motive të dobta. Por ne ko kanë në rrugë, por ne ko kanë mirë. U për veti s'kam pas kontë. Që se ko le edhe sot u si di, rrët për shesifit me te. As me të vlazit, as me ku këtë vlazni kurma. Pas debateve, autori dyshuar Xhemal Zeqiri e ka goditur me sëpat në kokë 70-vjeçarin. Si pasu e goditive, Musa Bajraktari ka rënë në kanal ku më vonë u gjeti pa jetë nga kalimtar të rastit. Në akuzën e vrasjes me dashje, policia ka ndaluar dhe arestuar autorin e ngjarjes, 60-vjeçarin Xhemal Zeqiri. Pas dy ditësh në arrati, policia ka arrestuar të premten dy autorët e plagosjes së një 16-vjeçari në Kams, në pranga ka rënë Armir Hasaj dhe George Çumi. ABC News mëson se shkak i këtij konflikti është bërë një vajzë. Autori Armir Hasaj pretendonte se shoku i 16-vjeçarit i kishte ngacmuar të dashurën dhe ishin takuar për t'u sqaruar. Sipas policisë, pasi të rinjt nuk janë marrë vesh me fjalë, Hasaj ka marrë Kalashnikovin në makinën e tij dhe ka qelluar në këmp 16-vjeçarin, ndërsa për të kryer këtë akt është ndihmuar nga miku i tij George Çuni. Për shkak të plumbit të marrë në gjuhë, 16-vjeçari i plagosur vjen të jetë nën kujdesin intensiv të mjekëve. Një 50-vjeçare humbi jetën pasi u hodh nga furgoni që po udhëtonte në papër të Peqinit. Shkak dyshohet të jetë bërë gjendja rënduar pas një konflikti me bashkëshortin. Merushe Gjuzi po udhëtonte me këtë furgon nga ku hodh drejt në rrugë pas një bisede të tensionuar telefonike me bashkëshortin. Plagët e marra nga përplasja rezultuan fatale për 50-vjeçaren nga Rogozhina, e cila humbi jetën. Ngjarja ndodhi mëngjesin e të premtes në rrugën Peqin Elbasan pranë fshatit Papër. 50-vjeçaria bashkë me një fëmijën e saj ishin nisur për të blerë misra në fshatin Funar, që më pas i shisnin të pjekur në Rogozhin. Të dyja ishin ullu në ndenjësit e pasme të furgonit, ndërsa Gjuzi ishte duke biseduar në telefon me bashkëshortin e saj. Një debat mes tyre dyshohet se është bërë shkak që 50-vjeçarja të ndërmarrë veprimin ekstrem duke u hedhur nga furgoni. Buri me thanë se gruaja e cila u vet flijua kishte konflikte të vazhdueshme me burin, ndërsa gjendja ekonomike e familjes ishte e dobët. Në pyeti janë marrë të afërmit e saj, ndërsa është shoqëruar në polici drejtuesi i furgonit. Bizneset kanë pasur kërkes të lartë për kredi për investime, pavarësisht kritereve dhe normave të larta të interesit. Sipas një vrojtimi të Bankës Qendrore, bankat e nivelit të dytë kanë aprovuar këto kërkesa të nxitura nga siguria ekonomike në vend dhe vijuan të ndjekin politikat lehtësuese për kreditimin e individëve. Ekonomia shqiptare është mbështetur me kredi gjatë periudhës janar-shtator. Kërkesa për huaj bizneseve mbetet e lartë pavarësisht faktit se disa faktore dekurajojnë kërkesën për kredi, të tilla si ambienti i normave të larta të interesit. Banka e Shqipërisë raporton se shtimi i kërkesës për kredi u raportua veçanërisht për financimin e investimeve. Biznesi i madh mbetet udhëheqësi kryesor në këtë drejtim, përmirësimi i besimit të biznesit si dhe perspektiva e pritur në disa sektor të veçantë të ekonomisë. Kanë shtyrë kryesisht bizneset e mëdha që të zgjerojnë mëtej kapacitetet e tyre prodhuese, ndërkohë nga ana tjetër, edhe shkala e miratimit të kredive për bizneset u raportua më e lartë në tremujorin e tretë dhe u mbështet nga statusi i kredive aktuale. Gjatë tre muajve të fundit, bankat janë shprehur optimiste për situatën makroekonomike në vend dhe perspektivën për të, duke listuar atë si faktor mbështetës për kushtet e ofertës së kredisë në këtë segment. Bankat e nivelit të dytë ndoqën politika lehtësuese edhe për kreditimin e individëve, pasi lehtësuan standardet, si në kredit për blerje banesash ashtu edhe ato konsumatore. Megjithatë, në momentin e aprovimit, huaja për individët u raportua në rënje dhe u nxit kryesisht nga faktorët që reflektojnë historikun e kreditit për individët. Gjatë muajit gusht, vlera e kredisë për ekonominë arriti në 724.6 miliard lek, me një rritje prej 20 miliard lek është krahasuar me korrikun, ndërsa me bazë vjetore, kredia i është rikthyer rritjes me 1.9% më shumë.
Qeveria ka vendosur të jap në përdorim pushtetit vendor pronat shtetërore që nuk shfrytëzohen. Të tilla mund të jenë objekte të ndryshme në pronësi të shtetit, si ish ndërmarje fabrika, magazina të ushtrisë. Bashki do të mund të shfrytëzojnë pronat shtetërore nëse paraqesin projekte konkrete. Zëvendës kryeministria njëherë është ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Deklaroi gjatë inspektimit të një aksi rrugor në Maliq se ka në plan që t'ja kalojnë pushtetit vendor pronat e shtetit të cilat nuk janë vënë në përdorim deri më tani. Ne jemi shumë dakord që shumë pronat të cilat kanë ngelur si nga ushtria, si nga gjeologji, minerat e tjerë, që t'i kalojnë pushtetit vendor për t'i vënë në dispozicion të zhvillimit ekonomik lokal, por nga ana tjetër mirë do ishte që kur ta bëni kërkesën ta shoqëroni gjithashtu me një projekt. Edhe nëse nuk është i detajuar, po duhet shpjegoni pra kush është plani juaj për të vlerësuar edhe qeveria se sa serioz është kërkesa e pushtetit vendor dhe sa e rëndësishme është që kjo t'i kaloj dhe të ketë një zhvillim apo gjithçka tjetër që ndrim destinacionin sigurisht sepse ju do ta vini në dispozicion për diçka tjetër. Zëvendës kryeministria Balluku ka ndjekur nga afër punimet për ndërtimin aksit rrugor Maliq-Lozhan-Strelc, ku tashmë ka nisur procesi asfaltimit. Jemi në kantierin Maliq-Lozhan, ose për të bërë më të kuptushëm për ata që na ndjekin, se si lidhim Maliqin me Gramshin. Pra, një rrugë alternative për të kaluar nga Korça në Elbasan, që unë do të thoja që përveç se është një rrugë e shkurtër, nga ana tjetër është edhe me të vërtetë një rrugë e bukur dhe panoramike. E kemi nisur këtë kantier në korrik të 2022-shit dhe ndërkohë synojmë ta mbarojmë kurevis. Ne synojmë ta mbarojmë brenda këtij viti. Kjo rrugë me një gjatësi rreth 19 kilometrash do të lehtësoj lëvizjen duke shkurtuar ndjeshëm kohën e udhëtimit nga Maliqi në Gramsh, duke i shërbyer kështu një numri të madh banorësh. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Javid Haliti, një nga politikanët me provojë në Kosovë, deputeti PDK-s, thotë se autoritetet e Prishtinës duhet të bashkëpunojnë dhe bashkëkrendohen me ndërkombëtarët. Paralajmërimin e presidentit Macron e cilësoi serioz dhe një shuplak për qeverinë e Kosovës. Deputeti PDK-s Javid Haliti tha se nga 5 që janë ndërkombëtarë në Prishtinë pret një paketë joshëse, pas së fundit për detyruese ku Kosova do të duhet të bashkëpunojë. Mendoj që do tjetë paket joshëse, edhe për të dyja palët, por ajo që është më rëndësi, po besoj që tani nuk do të nalën tek çështjet e veçanta, por mund tjetë një paket planifikuar se si do të filloj zbatushmëria e marveshjeve të nënshkruara në Bruxelles dhe të zëtuara në orë. Po pres dhe po shpresoj që edhe Zoti Kurti si kryeministri i Kosovës do të arrijë që të jetë më bashkëpunus me bashkinë ndërkombëtare. Ai tha se Shqipëria ka bërë gjithçka ka mundur në ndihmë të Kosovës mbi situatën që ndodhet pavarësisht marrëdhënies Rama Kurti. Edhe qëndrimi i Zotit Rama, i cili përbes nuk po di pse po zhvillohet aq shumë lloj propagande kur mendoj dhe jam i bindur që gjithçka që ka bërë deri tash për interes Kosovës, por duket që Kurti më shumë është më i dhënë, më shumë është në politikë dhe në politikë ka në një herë dhe në një situatë që s'pëlqen, duhet me duru. Deputeti PDK-s tha se deklarata e Macron për vizat ishte qartazi një qortim publik për Kosovën. Haliti paralajmëroi pasojat të rënda për vendin nëse kryeministri Kurti nuk do të gjejë dakordësi me ndërkombëtarët.
Skënder Gjenushi rezidhet sërish në kryet e Akademisë së Shkencave në një votim ku ishte kandidat i vetëm. Statuti më parshëm i Akademisë nuk e lejonte rikandidimin për këtë post, por me ndryshimet që vet iniciojë dhe realizoi, Gjenushi e mori edhe një tjetër mandat në këtë detyrë në cilën duket se do të mbyll karrierën. Skënder Gjenushi udhëheq sërish Akademinë e Shkencave pas zgjedhjeve që ishte në garë me veten. Pasi kandidati Artan Fuga, si pas Akademisë së Shkencave, u tërhojsh nga gara në 4 tetor. Edhe pse në prag të pensionit, 75-vjeçari Gjenushi zgjodhi që të mbyll karrierën e tij në kryet e Akademisë së Shkencave, pas ndryshimeve ligjore në statutin e akademisë, i cili u modifikua si për rikandidimin e tij, pasi ligji më parshëm miratuar prej vetë Gjenushit dhe asamblez e drejta për titullarin e akademisë ishte vetëm një herë. Pas zgjedhjeve ku mori 51 vota pro dhe 2 kundër nga akademikët, ai shprehet i kënaqur me procesin dhe besim plot për vazhdimin e reformimit, sipas platformës së 4 viteve më parë, të cilës i besoi edhe këtë herë. Procesi është krejt normal. Akademia ka të parashikuar që çdo 4 vjet bën zgjedhje, kur merr më shumë vota mandat të dytë, do thotë që ke punuar shumë mirë. Te cili kandidat ka ndorë veten e vet. Kështu që rrjedhimisht gjithkush na akademikët ka qenë iftuar, jo vetëm iftuar, po ligji ia jep të drejtën të kandidoj dhe sikur gjithkush e vlerëson vetëm nëse kandidon apo jo. Si vota e dhën para 4 vjetësh, edhe kjo tani së pari është në mbështetje të reformës dhe të platformës. Kamerat nuk u lejuan që të ishin pjesë e procesit, ndërkohë që Artan Fuga, edhe pse i tërhequr nga gara, ndoqi nga afër zgjedhjet, por pas rizgjedhjes së Gjenushit zgjodhi heshtjen. Asambleja rizgjodhi sërish edhe Vasto Tolen, si zëvendës kryetar të Akademisë së Shkencave, me 50 vota pro dhe 1 kundër. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Vaksinimi për COVID do të bëhet periodik, ashtu si kurse edhe për gripin, apo për virozat të tjera. Personeli mjekësor dhe kategorite rezikuara janë të parët në radhë për ta marrë këtë vaksin. Si pas specialistëve, mbrojtja më e mirë për ballë koronavirusit është ajo që fitohet për mes infektimit me këtë virus dhe vaksinimit. Vaksinimi kundër COVID kthehet si ai ndaj gripit. Për të gjitha ato persona që konsiderohen me risk, për ta marrë apo transmetuar virusin, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka rekomanduar marrjen e dozave kundër koronavirusit një herë në 12 muaj, ashtu siç ndodh me gripin sezonal. Mjek dhe infermier në Spitalin Infektiv, në Qendrën Spitalore Nën Tereza në Tiranë, po aplikojnë dozën e 5 të saj. Mjekët e infektivit realisht është doza e 5 që po aplikojnë ndaj COVID-it, po tashmë, si pas rekomandimeve të OPSH-s, nuk kemi më numërim të dozave ndaj COVID-19. Dhe më thënë COVID-19 po bëhet si gripi, që çdo vit do kemi aplikim të një doze përforcuese. Kjo dozë përforcuese është rekomanduar për personelin shëndetësor, të cilët janë në kontakt normalisht me persona pozitiv, për të gjithë ata që janë në mosha mbi 60 vjeç, personat që janë me sëmundje shoqërore, për gratë shtatzarna, mësusët, edukatorët. Mbrojtja më e mirë ndaj koronavirusit është ajo e fituar pas kalimit të sëmundjes dhe vaksinimit. Kjo si pas një studimi e për efektivitetin e vaksinës, që Instituti i Shëndetit Publik po kryen për të tretin vit radhazi me mjek, infermier dhe sanitar në qendrën Nën Tereza në Tiranë, Spitalin e Durrësit dhe atë të Fierit. Studimi nuk ka mbaruar ende, do më të mbaron në maj të vitit 2024, por deri tani rezultati është që mbrojtja nga vaksina me kur kalon muaj 6, fillon të ullet në mënyrë graduale antitrupat, edhe kur juve kalon në mënyrë naturale, antitrupat fillojnë të ullen me kalimin e muajve, si do mos mes muaj të 6, dhe mbrojtja me mirë që mund të sigurohet nga COVID-19 është mbrojtja hibride, kur ti ke i edhe i vaksinuar edhe ke kaluar COVID-19. Vaksina ndaj COVID që aplikohet në vend është dy valente që mbron nga nën variante të Omikron në qarkullim, BA4 dhe BA5. Paralelisht po aplikohet dhe vaksina ndaj gripit, mjekët thonë se të dy vaksinat mund të kryhen në të njëjtën ditë. Si pas tyre, ky është momenti më i mirë për t'u aplikuar, pasi në vend ende nuk është izoluar as një rast me grip.
Dhe ishte gjithçka për News Hour, që ndroni në ABC News, më pas vjen Linda Karadaku me Balkan Update, ndërkohë klikoni në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajmë këtu.